pas vizitës historike të kancelares gjermane Angela Merkel, pritet që të vizitojnë Shqipërinë personalitetet e tjera të politikës botërore në javën e ardhshme, duke i bërë ditët e mesit të korrikut, jo vetëm të nxehta për shkak të temperaturave, por edhe për shkak të agjendës intensive të politikës shqiptare. Mësohet se për 3 ditët e para të javës që vjen, do të mbërrin në Tiranë zëvendës sekretarja amerikane e shtetit, Viktoria Nuland, presidenti i Parlamentit Europian Martin Schultz dhe ministri i Jashtëm Grek Nikos Kotzias. Konfirmohet se zëvendës sekretarja amerikane e shtetit Viktoria Nuland viziton Ballkanin perëndimor në datat 11 deri në 14 korrik, ndërsa me datën 13 do të jetë në Shqipëri dhe do të ketë takime me kryeministrin Rama e më pas pritet të përcjellë mesazhet e saj edhe për politikën në Shqipëri. Vizita e Nuland është në kuadër të turit në rajonin e Ballkanit perëndimor dhe pritet të ndalet në Kroaci, Maltë të Zi, Shqipëri, Kosovë, Serbi dhe Maqedoni. Më pas, Nuland udhëton drejt Britanisë së Madhe dhe me datën 17 korrik do të jetë në Bruksel. Mësohet se në këtë vizit, zonja Nuland do të ketë në fokus të diskutimeve marrëdhëniet dypalëshe, çështjet rajonale dhe ato euroatlantike. Ndërkaq, të martën pritet të mbërrinë në Shqipëri presidenti i Parlamentit Europian Martin Schultz, vizitë kjo e cila u njoftua nga kryetari i kuvendit Ilir Meta. Schulz gjatë vizitës në Shqipëri, përveç takimeve me krerët e politikës shqiptare, pritet të mbajë një fjalim në Parlamentin shqiptar. Po ashtu, mësohet se ditën e mërkurë në vendin tonë do të mbërrijë ministri i Jashtëm grek Nikos Kotzias. Ndonse ende nuk ka një agjendë zyrtare, mësohet se krye diplomati grek do të zhvillojë takime me të gjitha palët politike në vend, ndërsa parashikohet një konferencë e përbashkët me homologun Ditmir Bushati. Mësohet se në tryezën e diskutimeve me ministrin Bushati do të flitet për njësër çështjesh që presin zgjidhje mes dy vendeve tona. Përveç temave të nxehta të këtyre marrëdhënieve, mësohet se nuk do të lihen jashtë vëmendjes edhe projektet e përbashkëta energjetike, e specifikisht vëmendje të veçantë do të ketë projekti për gazsjellsin TAP. Krye diplomati grek pritet që përveç vizitës në Tiranë, të vizitojë edhe vende të tjera në Ballkanin Perëndimor. Për A1 Report, Anduela Andreu, Tiranë.